Qoftë viti mbarë, viti shkollor 2023-2024. Urimet më të përzemërta për të gjithë nxënësit dhe mësimdhënësit e Kosovës. Urimet të veçanta për të gjithë fëmijët që për herë të parë ulen në bankat shkollore. Ndjenja ditës së parë në shkollë do të mbahet në kujtesën e jetës tyre si ndër ditët më të veçanta. Sigurisht, edhe mua më kujtohet ajo ditë që ndodhe në vitin 1988, e besoj edhe juve me shtëmir për ditën e parë të tuaj në shkollë. Urime dhe nderem për të gjithë mësimdhënësit që punuan për vite të tëra pa kompenzim të duhur gjatë periudhës së rënë të okupimit dhe luftës shlirimtare. Urime të posaçme mësimdhënësve që këtë vit mbushin moshën për pension. Jeta e tyre kushtuar arsimit është një kontribut i çmuar për arritjet e vendit dhe popullit tonë. Respekt deri në përulje për mësimdhënësit veteran të luftës shtrimtare. Nderim të thellë për familjet dhe nxënësit e mësimdhënësit që ranë dëshmor për shlirimin dhe lirinë e Kosovës. Jam i bindur plotësisht se çelësi suksesit afatgjat për popullin tonë është arsimimi. Arsimimi ka ngritur njerëzimin në nivelin që është sot. Prandaj, arsimimi është shtyllë e rëndësishme edhe për popullin tonë.